Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mendimi juaj? Të përshëndes. Ju dëgjoj me vëmendje. Është ky debati për shtetin Bektashi dhe kemi të freskët reagimin e kryeministrit Edi Rama që ndoshta na ndihmon më shumë për dhënë mendimin gjithë secili. Atëherë, unë nuk jam në gjendje të jap mendim është e drejtë apo e padrejtë, po jam në gjendje të them që aventura e kryeministrit është një aventurë që unë nuk di se pse e ka marrë kryeministri, për arsye se shteti shqiptar që drejton kryeministri është i dështuar katër ciprisht tani. Ai edhe këmbgul, ai edhe këmbgul, është koha, thotë, është koha që të bëhet diçka e tillë. Është i dështuar në të gjitha reformat që ka marrë ndi. Ka dështuar sepse policia është degraduar në maksimum. Administrata publike ka dështuar sepse administrata publike nuk është në shërbim më të popullit. Nuk të rëket do të në asë i zyra ndi. Nuk ka shërbim. Unë jam një pensionist. Në muajnë shtator dhe unë është interesant se nuk të gjojë asë i pensionist të ankojët. Në ka hequr ilaqet e tensionit dhe në i ka zënësuar me ilaqet të pullave. Dhe ilaqet e shtrejt e ka zënësuar me ilaqet lira. Ilaqet e tensionit me qëfar ilaqet që janë zënësuar? Po, kujdo me sa ilaqet që nuk e di, përdojnë asë për kafsh, asë për pulla nuk e di. Atere, unë marrë një ilaqet tensionit që bërë 22.000 lek. Ka zënësuar me ilaqet me shtë drejt. Që hynë në kompetensat e kardiologut që ka zënësuar me ilaqet 8.000 lek. Që që unë e bleva me lek. Ma një ilaq për mbrojtje në zëmrët, që bërë 67.000 lek për një moj. Edhe 22, gati 90.000 lek. 90.000 lek, edhe disa të tjera, unë ma 100.000 lek ilaqe, që i mjerë në limusim dhe sot do t'i marë me lek. Dhe nuk është interesant, se këtë ilaq që marun, e marë shumë pensionist dhe nuk është njerë asë një. Shfar alloj populli jemi ne, more, Andi. Dhe në shqinë atër kërëministri i dështur komplet në ekonomi e në politikë në zdo gjithë dhe në atot që do kryoj shtetin Bektashi. Këto janë shokat të kryeministit për të heqër vëmëndin nga të gjitha dështimet që ka i, pasaj qëllimet e thella të nëntokës që ka kryeministri. Për këtë punë, unë nuk jam në gjëndit e. Ka filozof Shqipëria, ka gjërë Shqipëria, që ta diskutojnë dhe nuk është për ne pensionista që edhe sa ta simor dhe sa parë simor dhe të zgjirim të punën e shtetit dhe të ashi. Ju kuptoj. Të lutem, bonusi... E gjova. Të lutem, më gjove një sekund. Po, po tjetë. Në qita televizionë të vëndë që të meren, në vëndë meren me problemet e mira problemet që ka Shqipëria, meren të gjitha televizionë me këtë qokë që hodhi kryeministri për Bektashin. Shqipëria është në halë të matë. Eftë për fshatrat e se më duke t'i nga Skarapari. Ka njeri mande në fshatrat e Skarapari? Në ati fshatë Shqipërisë. Nuk ka infrastruktur, nuk ka ujë. Zotri, të lutem, bonusi mund të jetësëri ishte e kë 5.000 lek. Nështë të shpresuar pak më shumë, por fondet që janë në dispozicion, letemi logaria del që tjetë të kë 5.000 lek. Si e gjikoni? Nështë të prisje më shumë, apo... Ore, unë të shpjegova, unë marë 200.000 lek pension. Jo, atë të kuptoj, por flasë, indeksimi 4.1% që ishte i ullët. Edhe bonusin e ti të në vlerë, këtu e kam i denë. Po qa bonusin, more, qa kjo është turpe bonusin e... Ore, shiko, të lutem, pensionet e ullëta do këshin njëtje radikale dhe pensionet e larta duhet rrinjë në vënd. Ju kuptoj. Ka të rrinjë që pensionet e larta, ka pensionet 7.000 lek, 7.000 lek, 100.000 lek. Ju kuptoj. Mirë, faleminderit. Atere, unë nuk kuptoj... Se nuk reagojnë pensionista, se janë 700.000 pensionista, Andi. Êshtë turki pensionista, dhe këta. Unë temë që zgjëtu a hekjë dhe fare pensionin, e t'ilirë dhe po ndje njeri, dhe janë qatë të mundja. Ja kjo është turki shqiptar, e i shqiptarist, e i pensionista në veçatë. E kuptoj. Faleminderit.